Mëngjesi së mërkurës ka qenë tragjik për familjen Sadria nga fshati Ujzi Gjakovës. Dy fëmijë të moshës 12 dhe 13 vjeçare vdiqën, pasi shtëpia u kaplua nga zjarri. Në orët e para të mëngjesit ka ndodhur një shpërthim zjarri në fshatin Ujzi të Gjakovës. Në momentin e zjarrit brenda kësaj ode kanë qenë edhe dy fëmijë të mitur, të cilët nuk kanë arritur të mbijetojnë zjarrin dhe kanë vdekur si pasojë e tij. Viktimat si pas familjarëve ishin duke fjetur në odën e familjes, por që nuk ishin arritur që të dilnin jashtë. Prindi njëri prej viktimave kishte tentuar të futej në shtëpi që t'i shpëtonte fëmijët, mirë po për shkak të zjarrit të madh, nuk kishte arritur të deportonte brenda, me çrast edhe kishte pësuar lëndime. Ekipa mjekësore në vendin e ngjarjes konstatoi vdekjen e tyre, e cila kishte ardhur si pasoj e djegjes dhe karbonizimit nga zjarri. Kur shtëpia u përfshi nga zjarri, si pas familjarëve njëri prej viktimave po tentonte të largohej nga aty, por kjo i u pamundësua për shkak të flakëve të mëdha. Shkëlzen Sadria, familjari dy viktimave, ka thënë se me të dëgjuar për zjarrin ishte nisur nga puna për në shtëpi. Unë kam qelluar në punë me migjen e me djemë të agjës, ndërsa na kanë telefonu në telefon, se hajde zbratë të shtëpia se u kalë soba burve ose odas qysh. I thojmë. Ndërsa e në kanë qëllu dhe dytë në gjomë në hyrën e dytë të dëzburve, ndërsa njën e shiit vend ku është ka në zonë plaka, ndërsa e tjetë kanë të nëtu për me dalë si për shiit si pas planit e ose shikimve këto, e tjetë ka dalë këto. Po ndërsa nuk e dim cilë e është aju, e tjetë cilë e është këto. I njëjti ka thënë se ekipi i zjarfikësve kishte arritur rreth një orë me vonesë. Oni kom lamru e zjarfikësit, ndoshtë në mërës në një ore i në drëgu këtë. Por nga brigada e zjarfikësve në Gjakov, kanë mohuar se u vonuan që të intervenoj në këtë rast. Në si zjarfikësa, e kemi mërinë kohën e duhur prej Gjakove, deri të po parasyshe dhe kolonat dhe dhasi, na kemi arrit në kohën ma duhur në mund, për 14 minuta, kemi arrit në vendin e ngjarjes. Babai njërit prej viktimave është dërguar në spitalin rajonal të Gjakovës, si pasoj e lëndimeve që ai i kishte pësuar. Ka qenë mjaft i shqetësuar, ka qenë pacienti me plagën dy durt edhe me frakturën mallollin lateral, do thotë kërcirit djathtë. Gjendja psiqike ka qenë bagerond, ku janë konsultuar dhe psikiatrët, janë konsultuar dhe mjek tjerë. Kemi bërë suturën e plagëve, kemi imobilizu kërcirin me gips, kemi insistu me nal, po për shkak gjendjes së rëndë ka insistu pa tjetër për më shku në shtëpi. Kurse nga policia rajonale e Gjakovës, kanë thënë se janë duke hetuar shkaqet të zjarrit. Të gjitha njësitet relevante të cilat duhet të marrin pjesë në hetim, kanë qenë në vend ngjarje dhe presim do të rezultatet përfundimtare që të dalim me një komunikat se çfarë ka ndikuar që të shpërthej kjo zjarr. Derisa familja ka dyshime se zjarri u shkaktua nga shtylla elektrike, Ketsi thot se ka dërguar ekip të ekspertëve për të vlerësuar situatën në teren. Në pamje të parë, as shtylla, as kablo që e furnizon shtëpi nuk janë as të djegura, as të dëmtuara. Për shkak të ndjeshmërisë së rastit, Kets nuk mund të komentoj diçka tjetër, thuhet në përgjigjen e kësaj kompanie.